Dënimi me dy vite burgi Fredi Beleri di ka zbëjur komente në Greqi për atë që tashmë njihet si çështja Beleri. Megjithatë, në qartje diplomatike greke vazhdojnë diskutimet për politikën që duhet të ndjek Athina në të ardhmen me Shqipërinë. Sipas analistëve të çështjeve politike në Greqi, Athina ka tre alternativa. E para veton Përcurinë Europiane të Tiranës, e dyta të vendos sanksione dypalshe dhe e treta të pres deri në vendimin e apelit. Politika arshme e Greqisë me Shqipërinë pas vendimit të Spakut e vendos atë përballë këtyre alternativave të mundshme, me kostot diplomatike dhe politike të jashtëzakonshme. Dënimi Fredi Belerit ishte një vendim që Athina e priste pavarësisht nga presionet politike që ushtronte me apo pa takt. Alternativa e parë është pak a shumë e njohur dhe lidhet me perspektivën e antarësuese të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Kujtojmë se më 29 nëntor 2023 Athina në deklaratën e saj me shkrim që depozitoi në Bashkimin Evropian theksonte se Greqia nuk është në gjendje të bie dakord në standardet e ardhshme të procedurës antarësuese në rast se Shqipëria nuk respekton marrjen e detyrës nga Fredi Beleri si kryetar bashkie, një gjyq të rregullt përfshi respektimin e prezumimit të pafajësisë. Sipas burimeve diplomatike të cituar në gazetën Kathemirini, alternativa e dytë për Athinën, vendosja e sankcioneve dypalshe, është akoma më e vështirë. Sipas profesorit Angelos Sirigos, shumica diplomatëve grek me përvojë shprehin pikpamjen se Edi Rama duket se beson në kontaktet e mira që kanë Washington, Bruxell dhe kryeqytetet e tjera perëndimore dhe i siguron atij e përsi kundrejt Greqisë. Ndaje vetëm gjë që mbetet të shtruajtja e qëndrimit të ashpër nga ana e Athinës për arsye prestigji, qoftë edhe pa përfitime reale. Sipas shumicës të analistëve të njohur, Papaçelas, Ligeros, Nedhos, Papas, Tsiaras e të tjerë, Athina duhet të ndjek alternativën e tretë, domethënë të pritet së zhvillimi të gjyqit të shkallës së dytë dhe të vendimit përkatës, që të gjithë parashikojnë se do të rivërtetojë vendimin e shkallës së parë. Këtë Greqia mund ta përdorë për të fituar kohën e çmuar për të qetësuar opinionin publik dhe për të testuar palën shqiptare, njëkohësisht për të planifikuar politikën e ardhshme. Athina duhet të peshojë me kujdes të madh masat që do të marrë pas vendimit të dënimit të Belerit, me qëllim që balanca të mos anojë nga pasojat negative për politikën e jashtme të Greqisë dhe mbi të gjitha të mos e shndrojë në çështje parsore kombëtare greke në marrëdhëniet me Shqipërinë. Sipas pohimit të përgjithshëm të diplomatëve, pasojat e çështjes në fjalë janë të përtërënda për Athinën, jo vetëm për imazhin e Greqisë si vendi më i vjetër dhe më i fuqishëm i NATO-s në Ballkanin Perëndimor. Analistët në vendin fqinj arrin në përfundimin se me veprimet bllokuese ndaj Shqipërisë, Athina do të përballet me presione nga Bashkimi Evropian dhe NATO për arsye geostrategjike dhe geopolitike. Shumica dërmuese analistëve në Greqi bien dakord se Edi Rama është kryeministri i vendit më antirus në Ballkanin Perëndimor, një rajon që konsiderohet tepër i ndjeshëm nga NATO. Komentet analistëve grek mbërrin në përfundimin se Athina ra në grackën që kishte stisur vetë, pasi reagimet e para për rastin Beleri ishin të tepruara dhe kujtonin komedinë e Shakespeare-it. Shumë zhurmë për asgjë.